Banorët e bashkisë Kolonje kanë të vështirë sigurimin e druve të zjarit për shkak të çmimit të lartë të tregtimit të tyre, duke qenë një zonë me dimër të gjatë e tepër të ftohtë, sasia e druve të zjarit që u nevojitet për ngrohje është e madhe. Aktualisht në këtë bashki, drut tregtohen me 3500 deri në 4000 lekmetri, por pa mundësit ekonomike, mungesa e vendeve të punës dhe jetesa e tyre e vështirë bën që të mos kenë mundësit i blen ato me çmimin që ofrohen në treg. Në vështirësi më të mëdha janë pensionistët, të cilët shprehen se çmimi i druve të zjarit është i papërballueshëm krahasuar me të ardhurat që ata kanë. 2 metra mora, se janë shumë të shtrinjta. Me sa janë, sa lek? Me 40 vajtën, metraja. Me 40 vajtën, po erdhen, asë erdhen të 2 metra. Sa ju duhet për të kaluar gjithë dimni? Sa me? 5-6 metra po, se zjarri këtu të kneve i qëtë në prill. Ne dhe po jemi të moshuar, jemi pleqë, duam. Baloni do të çmime? Jo, nuk i përbalojmë fare. I që fare po të them. Qështu që 2 metro t'i futesh dimrit në shtek me 2 metro dru, unë kam një javë që po ndesë. Jemi të sëmura. Për dru të kemi qenë një qikë këngushë shumë edhe jemi, edhe u nda një qikë si me vonejse këtë ravë. Se në 97 në Iran, pyllet t'i bën i grinë. Me sa e keni, me sa është metri? 35. Ne kemi pensionista, e kemi qikësi me zorë, po me gjitha të do i bëjmë si të tjerë dhe ne. Rritja e çmimit të shitjes së druve të zjarit këtë vit ka ardhur si pasojë e mungesës së lëndës drusore.